Qytetarët e Kosovës votuan dje për të zgjedhur 120 deputetët që do t'i përfaqësojnë në parlament për 4 vitet e ardhshme. Qendrat e votimit u hapën të dielën në orën 7 në regjimin e maskave dhe të masave mbrojtëse nga pandemia. U votua në 38 komunat e vendit, ndërsa ishin të regjistruar rreth 1.700.000 persona me të drejtë vote. Garës së 14 shkurtit i janë bashkuar 28 subjekte, prej të cilave 21 parti politike, 2 koalicione dhe 5 nisma qytetare. Menjëherë pas mbylljes së qendrave të votimit, ka nisur dhe procesi i numërimit. Vetë vendosja rezulton se ka fituar bindshëm zgjedhjet parlamentare, me një diferencë të konsiderueshme me partitë e tjera, ndërsa priten dhe rezultatet e votimeve me post. Menjëherë pasi u pa fitoria e vetëvendosjes, qytetarët dolën në sheshe. Osmani dhe Kurti dolën në zyrat e vetëvendosjes në Prishtinë, ku folën për një Kosovë më të fortë, për një drejtësi të pavarur dhe institucione të forta. Enver Hoxhaj i PDK-s pranoi rezultatin duke theksuar se nuk do të ketë koalicion me vetëvendosjen. Abdullah Hoti nga ana tjetër gjithashtu pranoi rezultatin dhe kërkoi certifikimin e zgjedhjeve. Harajdina i tha se nuk ka vit të kuqe, duke e lënë të hapur mundësinë për koalicion.